pse nuk funksionojnë sindikatat? Kush është problemi kryesor? Që ka problem në mungesën e organizimit të sektorit, sigurisht që ka. Ajo që është e rëndësishme është që individi nuk mund të organizohet në mënyrë individuale përballë një sistemi të tërë. Kështu që mënyra se si organizohet në vendin e punës punonjësi apo punëmarrësi është nëpërmjet organizimeve sindikale. Unë mendoj që në 30 vite ka një mungesë të përfaqësimit dhe një mungesë të modeleve të cilët sigurisht do rrisnin besime dhe do kishin një lloj rruge të shtruar për të krijuar këto modele. Ju bëron sistemi, i bën për vete. Ka një mungesë strukturave të veta. Ka një mungesë presioni i madh i qeverisë për të presioni i madh presioni i madh i politikës për të defaktorizuar të gjitha sektorët e cilët nga qeveria, është presioni ai që organizojnë shoqërinë civile. Pra fjala vjen, politika është interesuar të defaktorizoj universitetin që aty mos ketë ngjarje dhe mos ketë organizim të studentëve. Është interesuar të godas shoqërinë civile, të mos jap hapësira, të mos bëj digjesa, shoqëria civile të mos organizojë shtetarë në presion. Është e interesuar në aspektin sindikalist sistematikisht në 30 vite të mos jap hapësirë dhe të mos e bëj atë të reagoj. Në të gjitha këto sigurisht që ne do duhet gjejmë hapësirat për të dalë. Ajo që është e rëndësishme është që a jemi ne duke ndërtuar modele demokracie brenda strukturave të sindikatave, pra a realizohen atë. Ne duhet t'rregojmë sinqert me veten. Ne duhet t'rregojmë sinqert me veten. Nëse ne nuk instalojmë demokraci brenda sindikatave, nuk mund të presim që sindikatat të bëjnë presion dhe të sjellin demokraci për qytetarët. Do duhet kemi zgjedhje, duhet kemi transparencë, do duhet kemi paritetin, do duhet kemi votos. Edhe thonë janë tani votë. Në këtë kuptim, faj, përgjegjësia është sigurisht e shpërndar, faj mund të gjendemi të gjithë nga pak, po përgjegjës janë vendimarjet politike të cilat e kanë ullur ndikimin e gjitha këtyre strukturave që merren me organizimin shoqëror për të ofruar një realitet më të mirë në jetë. Unë e shikoj edhe në komunikime dhe në retorikën të cilat përdorin kryesisht liderët e drejtuesve të organizatave ose të sindikatave, ku përqendrohet vetëm rritja e pagës dhe nuk janë sindikata absolutisht vizionare, inteligjente. Sindikata dhe rritja e pagës është shumë e rëndësishme, është një nga elementet kryesorë për të realizuar. Është praktikë e përditshme, është strategji e sindikata. Është një jetë atësh, jo, vetëm paga, pra fjala vjen sot, tregu, për shkak se i mungon sanitar. Sanitarit sot i ka vajtur 800 euro 1000 euro, pra pastrueses, 800 euro 1000 euro, pra ka një pagë të mirë, por nuk do të thotë që paga e mirë ne na furnizon me ekonomi, me kualitete, që do të thotë ti ke nevoj për infrastrukturë, ose për shumë tek mësuesit, ka një loj retorike që duhet paga, është shumë e rëndësishme, duhet ja u japim, por nëse nuk kemi infrastrukturën, ku mësuesit zhvillojnë mësimin, kualifikimet, promovimet, provimet në punë, ambienti punës, mos katandisesh ti në fund të mandateve qeverisës të mbledhësh 15 karta identiteti sa mund të rrezikosh vendin e punës. Në këtë kuptim, ka nevojë për një standard dhe një ekonomi më të mirë. Sigurisht, shiko, nëse do të ishte kështu nuk do të protestonin. Unë mendoj që në të gjitha rastet organizimet apo edhe i merret karta edhe vazhdojnë të kenë probleme në të gjitha rastet organizimet janë pozitive dhe janë frymarrje. Ajo që ka ndodhur në kryeqytet edhe me tre organizimet në vende të ndryshme, unë mendoj që është një lajm i mirë ku jep të mundoj që pse nuk zhvillohen gjatë gjithë vitit. Mirë, nuk funksionon sindikata. Pse nuk bëhen bashkë arsimtarët, grupet ndryshme interesit? Bëhen bashkë, mblidhen. Kjo është drejtë e tyre, kjo është drejtë e tyre. Pse kërkojnë me patjetër mbështetjen e këtyre sindikatave, kur me sa duket nuk funksionojnë ashtu siç duhet. Po ta kisha përgjigjen e kësaj pyetje, sigurisht që do kisha gjetur mënyrën për t'i bërë bashk. Por në 30 vite është shumë e vështirë që një shoqëri e cila është nga të gjitha sektorët e goditur, po edhe nga aspekti i përfaqësimit, është i zhgënjur, ne konsiderohemi si vendi me mungesën e besimit ndaj njëri tjetrit më të lartë në Europë. Qytetarët në vendin tonë kanë të vështirë të blejnë qoftë një apartament se mendojnë se do ta shes 2 herë, 3 herë ai që po ja shet. Domethënë, mungesa e besimit tek qytetarët e ka dëmtuar rajt sa nuk bëhen dot për marrëdhëniet më minimale që një ekonomi realizon, marrëdhënie tregtare. Dhe jo më pasaj që t'i gjesh në sheshe dhe të artikulojnë problematika të përbashkëta. A ka modelet mira, ka mënyrat cilat ne po mundohemi t'i sjellim edhe t'i shohim në hapësirën publike?
Unë mendoj që ka, po duhet kuptuar që sot edhe demokracia është në një farë forme në rrezik nga rritja autoritarizmit, autokracisë, dhe të gjitha këto vinë në një bar të shtuar për qytetarët për të realizuar problematikat dhe sfidat e tyre. Mm-hmm. Nuk është e lehtë, sot ne po përballemi me largimin e të rinjve, dhe për herë të parë ka ndryshuar narrativa dhe retorika e qeverisësve. Pra 5 vite më parë, 10 vite më parë tregonin që lëvizja është e lirë, kush do mund të lëviz. Punë ka, po s'ka profesionist. Tashmë jemi duke ndryshuar gjithë atë qasjen që kemi pasur në 10 vitet e kaluara. Mirë, jemi në rrugë të mbarë, po thonë. Jo. Nuk kemi në rrugë të mbarë, po thjesht ne kemi kaluar nga një ekstrem në një ekstrem tjetër. Dhe sigurisht që kjo e bën të pamundur qytetarët të marrin sinjale. Ka dylli protestat. Si do organizojnë jetën në këtë shoqëri? Ku do shkojnë të studiojnë, ku do shkojnë të punojnë, kush janë pagat? Në mungesë të gjithë kësaj, qytetarët zgjedhin të largohen. Sepse ka protestë permanente e cila është e fokusuar në një problem dhe e zgjidh. Ka dhe protesta të cilat japin mesazh dhe këto kryesisht i shërben fushata, dhe të merret një fushatë, dhe protesta jone sotme ishte për të ndërmarrë një fushatë, për të sensibilizuar opinionin publik, politikën, vendimarrjen gjithë së bashku, që ne tani sepse nuk kanë nuk kanë lënë se ekzistoni apo jo, do të ketë protesta të tjera. Patjetër, patjetër, protesta dhe aksione të tjera. Nëse do të flasim për aksionet tjera civile, e di se tani se nuk unri pa thënë një punojës transporti nga Hekurudha e Durrësit. Ore, aman tha thuni atje komunistit tha. Ndaloj rininë, punësoj rininë, sigur kushte rininë, si jepu shtëpia, jepu kredi, jepu pagat mira, sepse nesër do ngjelesh ti pa shofer, se ti s'di as makinën. Edhe shoferes do ketë, edhe do ngjelesh edhe komunisti pa shofer.